Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić pasot në Moskë se zgjidhja e çështjes së Kosovës është ende e largët, ndërsa i premtoi presidentit rus Vladimir Putin se vendi i tij do të ruajë panshmërinë ushtarake. Ai bëri këtë koment gjatë takimit me presidentin rus i dytë gjatë këtij viti, i cili e falënderoi për siç tha qëndrimin e vendosur në mbrojtjen e së drejtësisë ndërkombëtare dhe të interesave të rëndësishme shtetërore dhe kombëtare të Serbisë. I nesmetrën ato i nezavisime atë nashë stremlenje. Pavarësisht nga përpjekjet tona për të arritur kompromis dhe për të ndihmuar që ndryshmërinë ndërkombëtare, jemi ende shumë larg nga çdo zgjidhje për problemin e Kosovës, tha presidenti serb. Serbia, një aleate tradicionale e Rusisë, synon të ndërtarësohet në Bashkimin Evropian, por ecën në vijën e ngushtë ndërmjet Rusisë dhe Perëndimit dhe ka refuzuar të bashkohet sanksioneve euroamerikane kundër Moskës për shkak të veprimeve të saj në Ukrainë. Serbia ka nezavisime i slobodne gazetarstvo. Serbia si shtet i pavarur dhe i lirë do të ruaj neutralitetin ushtarak dhe mendoj se sot Serbia është i vend mbi vend në Ballkanin Perëndimor, që përmbahet kësaj politike, i tha i presidentit rus që do të kishte me sy të mirë procesit integrues të vendeve të Ballkanit, posaçërisht zgjerimin e NATO-s. Një pjesë e madhe e serbëve vlerësojnë qëndrimin kundërshtues të Moskës ndaj pavarësisë së Kosovës që u shpall 10 vjet më parë me mbështetjen e Shteteve të Bashkuara dhe vendeve kryesore të Bashkimit Evropian. Megjithatë, Beogradi është përfshirë në një proces bisedimesh për normalizimin e marrëdhënieve me Kosovën në shkëmbim të afrimit me strukturat evropiane. Presidenti serb ditë më parë kishte shpallur të humbur politikën e tij të kufizimit ndërmjet serbëve dhe shqiptarëve që nuk kupton ndarjen e Kosovës. Pas takimit me presidentin rus, ai u tha medieve serbe se nuk ka çfarë të flasë për një plan të tillë, që sipas tij e kanë hedhur poshtë edhe Bashkimi Evropian, edhe shqiptarët, edhe serbët. Gjatë verës, ai dhe presidenti i Kosovës Hashim tha që kërkuan mbështetje ndërkombëtare për një marrëveshje për normalizimin e marrëdhënieve që mund të përfshinte edhe ndryshimin e kufive. Presidenti tha që po vazhdon përsëris idenë e tij për korrigjimin e kufirit që nënkupton bashkimin e Luginës së Preshevës, një rajon me shumicë shqiptare në jug të Serbisë, me Kosovën. Ai tha të martën gjatë punimeve të Forumit Ekonomik Botëror në Zvicër se ka një mundësi shumë të vogël për një marrëveshje historike me Serbinë dhe nëse nuk shfrytëzohet do të ketë një dekadë tjetër të konfliktit të ngrirë dhe status quo. Ideja e tij nuk është përkrahur në Kosovë, ku është protestuar kundër saj. Idetë për prekje kufish kanë nxitur edhe reagimet të ndara në skenën ndërkombëtare, ndërmjet atyre që do të pranojnë një marrëveshje ndërmjet palëve dhe atyre që pohojnë se kjo do të kishte pasoja të rënda për rajonin e Ballkanit Perëndimor, që ende nuk është ripërtrit nga luftat e përgjithshme të fundit të shekullit të kaluar. Për Zërin e Amerikës, Besim Abazi.